Në zyrat e organizatës, këshillat amerikane të edukimit po mblidhen fonde me anë të një ankandi të pabujshëm. Sponsorët kontribuojnë me fonde për të sjellë student në Shtetet e Bashkuara. Fondacioni Amerikan i Edukimit për Kosovën, i njohur me emrin KAEF, ka sjellë deri më sot mbi 100 student, të cilët punojnë në Kosovë në fushat më të nevojshme dhe në disa prej institucioneve të saj më të rëndësishme. Liridona Osmana, e cila po mbaron masterin në Universitetin Duke në Durham të Karolinës Veriut, shpreson që së shpejti të kontribuojë për ndërtimin e vendit të saj. Faktikisht, unë besoj që është njëra prej profesioneve më të rëndësishme, se na jemi një shtet në tranzicion, një shtet në zhvillim, njëra prej shteteve në zhvillim, edhe kjo është pikërisht fokusi i programit tim, dhe më thonë në mësu si më zhvillu një shtet në ekonomikisht, mi po edhe në aspektet tjera, sociale, në edukimet e tjera. Thank you very much. Ambasadori e Kosovës në Washington, Vlora Qitaku, thot se gjatë tre dekadave të fundit, Kosova ka kaluar në përndryshime mjaft të mëdha dhe në shumë aspekte. Building a state, actually state building and society building. Ndërtimi një shteti dhe një shoqërie është mjaft i komplikuar dhe duhen njerëz të kualifikuar për të patur ndryshim të qëndrueshëm. Jemi me fat që kemi patur kaq shumë kosovar të rinj që kanë studiuar në universitetet më të mira amerikane. Përmes KAEF-it ne kemi patur mbi 100 student, të cilët janë kthyer në Kosovë, jo vetëm me njohuritë e tyre, por edhe me një etikë shumë të lartë. Ata të gjithë janë bërë përfaqësues të ndryshimit. And they have all become agents of change. Studentët përzgjidhen nga më të mirët në bazë të standardeve më të larta. Ata studiojnë në mbi 40 universitete amerikane, duke përfshirë Harvardin, Columbia, Johns Hopkins, Duke dhe Yale. Shumica studiojnë administrim biznesi dhe ekonomi, por ka edhe një numër gjithnjëherë më të madh që po studiojnë drejtësi, marrëdhënie ndërkombëtare dhe gazetari. Këto bursa janë një investim i drejtë për drejtë në të ardhmen e Shqipërisë dhe Kosovës. Nuk është çështja thjesht për të shkolluar një individ. Financuesit shpresojnë se studentët që vinë këtu do të sjellin një mendim ndryshe kur të kthehen. Do të mund të luftojnë korrupsionin dhe të nxisin zhvillimin e ekonomive në Shqipëri dhe Kosovë. Në Shtetet e Bashkuara vin shumë nxënës nga Shqipëria me programe të ndryshme, thot ambasadori e Shqipërisë në Washington, Floreta Faber. Dëshira e tyre e madhe është të shërbejnë vendit am. If not everyone, most of them they all return to Albania. Nëse jo të gjithë, shumica e tyre janë kthyer në Shqipëri. Ata kanë vazhduar studimet në universitetet shqiptare. Gjithmonë kanë bërë pyetjen vetes: a do të rrinë apo do të kthehen? Shumica e tyre kanë vendosur të kthehen. Ambasadori i Kosovës në New York, Teuta Sahatçia, pati një falënderim për partnerët amerikanë, që siç u shpreh ajo, i dhanë Kosovës shansin të jetojë lirë. There are a lot of young people. Janë shumë të rinj që kanë përfituar bursa nga Fondacioni Amerikan i Edukimit për Kosovën apo bursa të tjera. Sot ata po ndërtojnë Kosovën moderne, tha ajo. Gaz Gjombalaj është antar i bordit të drejtorëve të fondacionit. Në fillim ai ka qenë donator dhe përkrahës. Çdo vjet nga Kosova i sjellim nga 8 studenta, në fillim i kemi pas nga 10, nga 8 studenta, deri më tash i kemi pas gati 100 studenta që kanë studiuar drejtime të ndryshme. Nga ata janë shumë të suksesshëm. Ministri i zhvillimit në Kosovë është një i diplomuar i këtij bursi. Kemi pasur fituesin e BAFTA producentin, edhe ai kishte ishte një nga të diplomuarit e këtij fondit. Kemi pjesëtar të Parlamentit të Kosovës, ambasador, CEO të kompanive të ndryshme. Këtë vetë ja filluam me Shqipëri, ja filluam me 10, duke ju faleminderuar Fondacionit të familjes Biberaj, si dhe American Albanian Development Fund. Unë aplikova për të program dhe kalova tre faza, ku kisha disa testime dhe intervista për gjuhën angleze dhe jo vetëm, dhe pasi kalova të treja fazat, erdha në SBA. Ka të tjerë që kanë ardhë si ju? Po, jemi gjithsej 20 veta këtë vitë dhe jemi të shpërndarë në vendet ndryshme të Amerikës. Atëherë, unë dua që të kthehem dhe të qëndroj në Shqipëri dhe dua që të punoj për ta zhvilluar Shqipërinë dhe për ta bërë një vend më të mirë. Dhe që njërës mos duan më t'ikin. Pra ju doni që të studioni këtu,
Fondacioni Familjes Biberaj ka kontribuar me 2.5 milion dollar për të sjellë në Amerikë student nga Shqipëria me bursa masteri. Shpresoj që edhe ky fond do të zgjat ashtu si fondi i Kosovës me vite të tëra, do ta festojmë studentin e 100 kur do të diplomoj. Këta janë student që rrinë këtu, që ndrojnë në familje amerikane, kryesisht? Jo, këta student janë të cilët për të cilët jam unë i fokusuar, këta janë student që janë postgraduate, do me thonë magistratura të ndryshme, e kanë të paguar çdo gjë, shkollimin, banesën, librat, të gjitha, por janë të obliguar që të kthehen në Kosovë dhe Shqipëri të bëjnë ndryshimet atje. Vetë zoti Gjon Bala është një biznesmen i suksesshëm, i cili beson se vjen një moment në jetë kur njeriu duhet i kthej shoqërisë dhe vendit të tij një pjesë të asaj që ka arritur. Jam i sigurt se forca është brenda nesh. Në qoftë se ne nuk besojmë që nuk mundem të ndryshu diçka, nuk ja vlen jetuam. Besoj 100% se ne do ta ndryshojmë atje. Po edukimi është shumë i rëndësishëm. Po edukim nuk mundesh të mendosh ndryshe, nuk edhe pse e ke besimin që diçka do të zhvillohet, ti duhesh të dish si të mbrin atje. Nuk është veç edukimi që studentat tonë do e marrin në Amerikë. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ata e marrin eksperiencën e jetës sonë, besimin që gjithçka është e mundshme. Për zërin e Amerikës, Iliri Konomi, Washington.